Në një takim me të rinj është prezentuar sot projekti Mirqenia Psikologjike e ideuar nga Eliesa Jakupi me bashkëpunëtor, mbështetur nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, organizata CDF e Komuna e Ferizajt. Koordinatorja e projektit ka treguar se sot problemet me shëndetin mendor janë shumë të hasshme, për këtë tregojnë statistika, duke u nisur nga kjo, ka lindur edhe ideja për realizimin e këtij projekti. Problemet me shëndetin mendor janë më të zakonshme se sa ne e mendojmë. Rreth 1 deri në 5 adoleshentë kanë përjetuar në shqetësim të shëndetit mendor në vitin e kaluar. Edhe këto statistika e kanë bërë që ne me reflektua dhe me kriju një projekt tillë i cili nuk është parë më parë në Kosovë. Kur jemi të shëndetshëm mendërisht, ne mund të realizojmë aftësit tona, të përballojmë stresin, të punojmë në mënyrë produktive dhe të kontribuojmë në shoqëri. Edhe Mirqenia Psikologjike ka qenë projekti që ka qenë këtu për gjithë në rrugën e përballjes me sfidat e jetës. Të gjithë të rinjtë e kanë pasur mundësinë me thirrje qoftë në mënyrë online apo dhe të marrin seanca terapeutike fizikisht dhe të ndajnë me psikologët profesionistë shumë vjeçar, qoftë edhe një këshill të vogël, qoftë edhe një ta shprehin qoftë edhe një sfidë të vogël të jetës, edhe shumë më shumë. Psikologu Leutre Medipi ka treguar se në bazë të një hulumtimit që kanë bërë, rreth 44% të rinjve kanë rezultuar se kanë mirëqenje të ulët psikologjike, rrjedhimisht probleme me shëndetin mendor. Një statistike e cila për neve u kon alarmante, rreth 44.5%, që për bjen rreth gjysma e mostrës, dikute 600 apo sa për bjen, është dalë që kanë mirëqenje të ulët psikologjike. Pjesa tjetër e të rinjve të grupë moshës 16-29, të me thonë, kjo gjysma për bjenë që ka nevojë për me marrë në shërbime në bështetëse psikologjike. A marrë nëse jo është që tjetër, tash cilët janë faktorët që ndikojë nëse ngjajshëm. Simptomat të depresionit, të angthit, mos funksionimit social edhe simptoma somatike ka dalë të 45% adoleshentëve dhe të rinjve. Tash kemi desh me po edhe kush janë burimet e referimit kur kanë të rritë, për shambull, nëjë problem natyres shëndetit mendor. Ku? Për shambull, jo se nëjë bashkëmoshatari juj, për vërenit që ko vetë fundi po keni nëjë motivem, pak ma tollë, po keni luhatje të humorit, ndështëta një gjëmë edhe një ushqem jo të regullt, që regullt, simptomat cilët nështëta dhe nëjëherë shkojnë lidhen me angthin, me depresionin, cili është burimi që i referoni. Tash, njëjtin sene kemi bodhë për mes këti studimi dhe në ka dalë që prej krejt mostrës vetëm 20% e nxënësave dhe atyre që ndjekin shkollim universitar, vetëm 20% e kanë vizitu nëjëherë psikologën, prej 45% sa ka pas në nevoj me marë pjesë. Kryesisht ka dominu problemet që i kam pas shëndet mendor, kryesisht ka dominu shëqëria edhe bashkëmoshatartë. Ndërsa shefja sektorit të rinis në komunën e Ferizajt ka thënë se i përgëzon për projektin që ka përfshirë edhe komunat të tjera, jo vetëm Ferizajt, ndërka që këso projekte ndimojnë në realizimin e politikave edhe të vetë institucioneve në të mirë të rinjve. Shërbime psikologjike nuk duhet me u përfshi edhe me, vetëm rënë një teritorit komunës, kështu që ju përgëzoj për qëto anë që i keni te kalu kofet e komunës tonë, edhe komuna jonë me marveshën të cënën e kanë nënshkru kryetari Alio, kam bështetur gjithsej non-organizata dhe 4 individus iniciativa që njajshëm si të Eliesës, e që kanë sill praktika të reja edhe për njëve si institucion për me vazhdu tutje rrugtimin ton, politika tona institucionale në raport me qasjen dajtrive, sidomos shëndetit mendur. Nëse i referumi strategjisë nacionale për rini, ligje i cili për draftohet për rini, vrehet dukshëm që përjet është emergjente që mekanizmat shtetëror, në këtë rast niveli qendror, niveli lokal më marrë me këtë pjesë. Edhe te hulumtimi që kishin bërë profesionist që të angazhun nga projekti i Handiferit, u pa dukshëm që nevoja e nxënësve, trive të shkollave të mesme është emergjente. Në kuadër të këtij projekti janë përfshirë takimet online apo fizikisht pa pagesë për çdo të rinj që ka shprehur nevojën për të biseduar apo për të këshilluar rreth çfarë do sfide që kanë hasur.